Dhe rrë teleshikues, do të, si shdo të mërkur, do të flasim për Libra, por kam kënaqësinë të kem Agim Baçën, e kam njoftuar që në fillim, i cili kësaj radhe nuk na vjen në petkun e kritikut, sigurisht edhe të kritikut, por të antarit juristë çmimit tashmë të përvitshëm, sepse po bëhet tradit, 2 vjet, po kaloi vitin e parë dhe përsëritet në fund tradit, kadare, që jepet nga botimet UET. UET Press dhe Mapo Edition. Ja dha dikujt që është i panjohur. Shkëlqim Canaj? Shkëlqim Çela. Çela, pardon. Shkëlqim Çela me embriologi. Edhe unë nuk e njeja gjatë leximit librave të tre novelave, e kam njohur gjatë këtij muaji. Po. Edhe nuk e kam ditur deri në fund fare as ku jeton, as kush është. As... Kush është? Qen nga një person që jetoi për vitesh në Amerikë, që merr nga me IT, me çmosh ka? Rreth 45, se di, domethënë një çik më shumë do të jetë. Se kam parë, se jam bërë kurioz akoma për ta parë. Kur ka shkruar për shkrimin e tij, po pash që kishte botuar poezitë dhe disa libra të tjerë, nuk ishin librat e parë. Dakord? Dhe vjet ka qenë konkurent me sa diu me roman. Dhe këtë vit ishte me tre novela. Ishte një përzgjedhje jo lehtë. Vjet ka qenë konkurent. Edhe vjet ka qenë konkurent. Dakord. Ai nis çarin vetëm për teleshikuesit, ndërruar teleshikues shkrimi kadare ka një kusht, veprat mos jetë publikuar, pra ti do shkrim. Po, i kanë qenë rreth 40 dorëshkrime në fillim, 33 pastaj u kualifikuan që të vazhdonin garën. Po. Juria, domethënë, prej 7 personash vendosi që ti kishte edhe luksin ti lexonte sepse për 7 personash. Tani të bëjmë një përsëritje, kam pasur këtu Alfred Lelën, që është Alfred Lela, Preç Zogaj, Rudolf Marku, Diana Çuli, Gilman Bakalli dhe Rideta Liçka. I kadar i katedrës i studimeve kadare, po. Dhe Rideta Liçka. Dhe Rideta Liçka. Ka një juri e mirë. Tani të bëj një pyetje pak të pacipte, ta themi në thonjza. Vërtet kemi shkëlqim Çela. Po. Po e shkruaj me emrin, është një emër që do ta mbaj mend, sepse të paktën ka hyrë në... Të paktën për të është një fillim i mbarë për të hyrë në treg. Dakord. Pyetja e pacipt ka të bëjë me konkurrentët. Mund të më thuash në këta 33 që patë që u përzgjodhën për të pastaj për ti, për të parë, nëse kishte emra të njohur nga publiku i gjërë? Po, kishte Bardyl Londo, Mujkom Zeqo, Artan Mullaj, Mustafa Nano, Mustafa Nano me letërsi? Mustafa Nano ka provuar me një roman. Me roman, dakord. Me një roman. Selam Aleikum Baba. Është një prozë që provokon këtë konceptin e bashkëtesës fetare, por e parë në këndështrimin letrar, në më thënë. Dakord. Mbas teatrit, Muçi edhe në letërsi. Mund të them që është roman, në më thënë si provë, si tendencë, bëse se Muçi e ka përcyrë mirë, në më thënë. Mi që jemi të Muçi, këtë për kuriozitet, e kishte më të mirë romanin, se sa pjesën teatrale, apo pjesën teatrale në raport me romanin, me që... Në që ka qenë kritikë për pjesën të Jo, romanin normalisht e kishte më të mirë. E kishte më të mirë, dakord, po. Mirë, dhe ka strukturë, sepse, shiko, kur lexojmë një libër, ka disa kushte për të parë, domethënë. Unë e them shpesh që letësia nuk është vetëm një gjë e mirë dhe nuk është vetëm një gjë e shkruar mirë. Është një gjë e mirë e shkruar mirë. Pra mund të kesh fabul shumë të mirë, por nëse nuk e arritur ta përshkruash atë, do të kesh stilin tënd. Domethënë, ajo mund të mbetet dhe edhe gjëja më më shumë mund të jetë, domethënë. Ndërkohë që mund të kesh stil, por nuk ke fabul, nuk ke strukturë dhe kjo prapë të ndëshkon. Kështu që e kemi parë lidhur me këto dy kushte të gjithë konkurrentët, domethënë që të ketë një libër i mirë, i shkruar mirë, një stil. Dhe ato kanë shkuar ka qenë një praktik që janë ndjekur votimet e juristëve kanë qenë të fshehta. Është kaluar nga 33 veprat. Jemi duke ju parë juve, regjia na mundson pamje të mbledhjes tuaj në Razëm, dhe ta vendosni traditë mbledhjen në Razëm, apo jam mos gaboj. Po, kjo ishte një traditë që u krijua vjet u lançua, por çmimi u dha më vonë, ndërsa që vjet Çili si organizator i saj e anoncoi që do të jepet çmimi në Razëm, dhe krijohet traditë që të jepet në Razëm gjatë ditëve ku debatohet për një shkrimtar, këtë vit u debatua për kadaren e studiuar, kadaren poet, kadaren shkrimtar, domethënë, edhe publicist. Vitin tjetër mund vendoset, ndoshta mund diskutohet edhe për fitusin, mund ketë debate për fitusin e vitit para arsën, nuk di, sepse kjo i takon organizatorëve dhe nuk është në gjë komode shumë të jesh antarë jurive, në më thënë, shpesoj mos t'jem. Pse? Në jurit janë gjithmonë ka atë konceptin e kanë... Subjektivizmi, të thuash. Kanë subjektivizmin, kanë kontestimin, por jam i qetë për një gjë, sepse të paktën kam parasysh, po perifrazoj Umberto Eco, në cili thotë që në librin e tij Mbi Letësinë, bleva një libër, thot, kur përshkoja në rrugës për në Lisbon, nuk më pëlqeu fare.
kur u ktheva, nga që s'kisha libër tjetër, po rrugës e lexova prap. Fillohet mbëlqende. Pastaj ka bërë 73 shkrimi për atë libër. Pra, kur një njerëz kaq fantastik siç ka qenë Eco, domethënë tregon atë këndvështrimin e ndryshëm ke njëti libër, po që nuk ka gjëra, domethënë sepse një libër në kod ndryshëm na jep në gjëra ndryshme. Dhe unë jam i bindur që po të lexoj 33 libra, mund të kem mendime tani të ndryshme sepse kam ndryshuar, më ajo gjë. Ti lexove 33 librat? Për të qenë rregull me veten, kam lexuar 33 libra. Fillimisht kam lexuar antarët e tjerë të juristë për të qenë rregull me veten e tyre dhe ata i lexuan. Shpresoj që po ta kem bërë këtë gjë, por mund të ekzistojë një probabilitet që mos i kanë lexuar. Nuk do të garantoj me atë, domthonë, po besoj që i kanë lexuar sepse ne bëm diskutim mbi shumë prej tyre, domethënë që kaluan. Një ndarje metodologjike punës mund të jetë, shikoj, ju lexoni 4, ne lexojmë 5, 6. Ka qenë kjo, po nuk e kam pranuar që në fillim fare dhe domethënë përqësoj që juria ra dakord me kushtin që të gjithë ti lexonin të gjithë, domethënë. Është më logjikshëm. Mjaftojnë 30 faqe, 40 faqe nga një herë për pjesën më të madhe. Pastaj kur shkon tek lista finale, vlen ti lexohen të gjithë sepse siç them unë që është një shprehje që mbledh shumë që nuk gjykohet deti prej dallgës. Dhe mund të ketë dallgë shumë të mirë libri, mund të fillojë 20-30 faqe, mund të jetë shumë i mirë, pastaj nuk e mban dot linjën deri në fund. Dhe kishte. Për shembull, një nga ato emra, siç është Vera Bekteshi, që ishte konkurrente deri në fund fare, kishte një fabul shumë të mirë, ka një mënyrë të shkruajë të mirë. Por nuk e mbante dot deri në fund fare sipas logjik, domethënë sipas këndvështrimit tim atë ritmin deri në fund kishte mbi vendose kohore. Kishte për shembull një shkrimtare edhe e padëgjuar që kaloi deri në finale, madje që një nga tre konkurrentët me votume, Ada Çapi për shembull. Ai ka librin e parë, por është libër që ka strukturë, ka originalitet, ka përshkrim, është ka marrë për sipër të bëj atë që domethënë që e ka ndier ndoshta profesionin e vet, ka përshkruar jetën midis Tiranës dhe shkollës vetë që ka bërë në Itali, domethënë një infermiere që shpërshkruan me ngjyrën e vet Tiranën, ëh? Është një vepër origjinale. Tani po ti kthehem, domethënë ndoshta gjithë to mund të kenë nevojë për redaktime, por vepra është në, domethënë, sjell pa versionin përfundimtar dhe janë sepse ky ishte kushti që të jetë vepër e pabotuar, të jetë dorëshkrim. Dhe mendoj që kishte libra me të cilët ja vlerë të diskutojmë për shkakun, por jo të gjithë, sepse fundi-fundit, domethënë, megjithëse në letësi nuk është se funksionon shumë demokracia që të thuash që 6 vota kanë drejt me një vot tjetër, ëh? Po kështu janë juridët dhe funksionojnë me votime. Pati kontestime, ne që kemi rënë këtë çështjen e kontestimeve, pati kontestime nga emrat e njohur për fitoren nga një emër i panjohur? Jo, fatmirësisht jo. Domethënë sepse ne i shkuam deri në fund debatit dhe shkuam me një logjik, kam ndodhur se kjo shtron një pikpyetje të madhe për vazhdimsinë, pra nëse Endri Xhafo fjala bie, po marr veten që mos përmend emër tjetër, është i pakënaqur nga juria dhe pretendon që ka një vepër të mirë, si juria nuk e ka vënë duke, thotë vitin tjetër nuk vi fare. Jo, unë ose do mos vitin tjetër se duhet të kesh vepër çdo vit, po pas 2 vjetësh, 3 vjetësh kur bëj romanin tjetër apo novelat e tjera nuk vi. Unë besoj që dhënia e çmimit të një personi krejt panjohur, unë s'e kam njohur fare, edhe tani nuk e njoh. Është në fakt një ogur i mirë, unë kam burgzuar dhe në rastet kur dy juri për shkakun kanë dhënë çmime për Arben Dedin me tregime ose për Thanas Medin për roman. Edhe kanë qenë njerëz panjohur dhe fakt që kanë vepër shumë mirë. Dhe domethënë është një shans shumë i mirë për të thënë që jo gjithmonë duhet të jesh shumë i njohur që ta fitosh çmimin. Duhet të jesh njëri, domethënë, që ke bërë shumë vepra që ta fitosh çmimin, mund të jesh edhe i panjohur, por vepra jote, dhe un jam për ta lexuar veprën madje pa emra, domethënë, ti jesh duhet ta di vetëm siç bën provime, domethënë, që askush mos ketë emrin, që ne mos impresionohemi sepse është e vërtetë tani emrat ndonjëherë na impresionojnë. Flasim pak për këtë person anonim letrar, personi ka një jetë të tillë që po jeton, po anonim letrar. Shkëlqim Çela, embriologji. Pse kë? Janë tre novela që plotësojnë tre faza, domethënë është ajo i fillon nga diçka çfarë, një edhe fundit fare. Se është edhe kjo pjesë e kuriozitetit. Ishit unanim? Jo, nuk ishit unanim, janë ndarë, janë ndarë për një votë. A u ndat për një votë? Për një votë, 4-3, domethënë 4 vota kanë marrë. Mund të thuhet apo është pjesë e konfidencialitetit? Kjo puna e ndarjes 4-3. Mund ta dim si e keni lënë me njëri tjetrin? Jo. Janë si bisedat brenda shtëpisë që pastaj merret një vendim, domethënë janë. A do të thonë nuk do të thoni kush votoi kanë? Jo, nuk e kanë përfaktuar. Deri vendimet e gjykatës kushtetuese mëson se si kanë qenë, nuk e bëm si vendim gjykatës kushtetuese, është vendim. Jo, sepse vendimi i pakicës pastaj pakica ka drejtën të japë opsionet e veta. Mund të thash që aty mund të kesh drejt të votosh vetëm ti dhe të kesh drejt dhe mund mos kesh ngjashë të tjerët. Dhe kjo nuk po këm gulte emrat kush votoi për kë. Atëre mendimi shumicës, 4 veta që votuan për Shkëlqim Çelën, çfarë vot në pa, çfarë ju pëlqeu, pse ja dhatë votën
Shkëlqim çelës. Kemi dhënë një motivim për një revokim të, të kujtesës njerëzore të, në, dhe për originalitetin që mund të garantoj një hyrje të mirë në letësinë shqipe. Është, janë tre novela që plotësojnë njëra tjetrën, ai fillon me, me moshën e tretë, me veteranët, pastaj është një zbori dhe është një novel tjetër e fundit që vjen me fëmijërinë. Janë tre novela që plotësojnë dhe në fakt revokojnë atë lloj njeriu në diktaturë, njeriu në shembur në mënyrë të shkallëshkallshme, dehumanizimin e plotë, domethënë atë lloj kotësie. Dhe për shembull novela e parë Veteranët që vjen me, me, me disa domethënë që janë në pension, që takohen, që kanë bërë punë të ndryshme, zakonisht janë ato që ishin punojësit e sigurimit që vazhdojnë akoma të ndrojnë të kujtojnë kohën e luftës dhe edhe pse e dinë që dikush prej tyre gënjen se s'ka qenë në luftë, po janë ato libër me kujtime që vazhdojnë të bëjnë, domethënë dhe vazhdojnë të diskutojnë duke qenë një pasqyrë për atë që ndodh realisht në Shqipëri. Domethënë dhe përmes tyre ato kthehen në një pasqyrë për të mësuar shumë të vërteta që ndodhen në dikastere, domethënë. Dhe përfundojnë në ato si ato që ne e dim si ato që duke gjumur çiftet në te liçeni pasi flasin për trimrit deri në një orë të ditës, pastaj përfundojnë duke parë dhe çiftet e liçeni. Do të thënë një lloj është një stilistik që për mua e mbush atë nevojën për ta lexuar, domethënë dhe të çon deri në fund, sepse sistemi që nëse ti ndërton një jetë mbi gënjeshtër, mund të përfundosh në perversitet, kështu që domethënë ca njerëz që kanë sajuar të shkuar në tyre duke e thurur krejt dysh sepse i duhet sistemit që ta ndërtonte heronjë edhe aty ku ishin, përfundojnë në këtë lloj njerëzore që domethënë që është kaq gati banale, gati perverse ndonjëherë, domethënë për të treguar që brenda njeriu aty që ka jetuar në gënjeshtër mund të jetojë edhe kjo pjesa tjetër. Kështu ndërtonte me një raport të rinie të zborit duke treguar një nga anët më luftarake që i bashkonte të rinj të ndryshëm, të cilët s'kishin mend as për të qenë heroj, as për të qenë trima, por i bashkonte duke me atë armikun imagjinar dhe janë biseda ku, domethënë, ndërkohë që ti ndroja që të vinte armiku në fakt fitonte erotizmi dhe duke e parë dhe në atë lloj pjese duke diskutuar me njëri tjetrin ëndra të moshës së rinis, siç edhe është bota fëmijërore që vinte dhe ku gjithë ajo trysnie e madhe e jetës në familje, pasqyrohet edhe tek jeta fëmijëve. Hakim Baçi, si është kushti, kush fiton çmimin kadare, publikohet nga mapa e dishës? Botohet, do i bëhet një ceremoni, pastaj boton UET-ja. Ceremoni, dakor, po. E boton UET-ja dhe ka një përfitim për dishën që janë botime letrare dhe jo UET-ja që janë botime akademike. Janë botime letrare dhe me sa ti un shumë shpejt do t'i futet librin në botim. Mirë, të falenderoj shumë, të nderuar televizionistë, kemi qenë me Hakim Baçin, antar i jurisë të çmimit Kadare, i cili si vjet dha çmimin e tij të dytë, pra edicionin e dytë. Shpresojmë të vazhdoj, sepse çmimi është jo pak, po është plot 10.000 euro. Shpresojmë ta kërkojë traditën dhe sidomos të jetë një inkurajim për çdo që do të konkuroj për të kuptuar që nuk ka pengesa për askënd, sado i njohur ose i panjohur të jetë ai në botën e letësisë. Faleminderit. Nderuar televizionistë, duke falendëruar Hakim Baçin, kalojmë një pauzë publicitare, do të rikthehemi sërish në orën 18. Ju kujtoj se do të jemi me Astrid Patozin, deputet i Partisë Demokratike, për të folur për aktualitetin politik që ndroni me ne.